أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد Të gjitha falëndërimët, lëvdatët më të plota janë vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala, vetëm Allahut i bindemi dhe vetëm për ti falje dhe ndihmë kërkojmë. Nërsa përshëndetjet, salavatet të mirat e Zotit të bareke wa ta'ala, të gjitha të grumbulluarët të njeriu më i zgjedhur, Muhammedi alayhi salatu wa salam, pastaj mbi shokët e ti besnik, mbi familjen e ti të ndarshme, mbi gratë e ti të pastërtave, të gjithë besimtarët e se të ndjekin rrugën e ti më të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndëruar vëzër, dhe të vazhdojmë me lejnë e Zotit të bare kjo vëtë e ala në komentin dhe shpjegimin e fjallës e Zotit të bare kjo vëtë e ala, atë kjo kemi ngell të kësurja El Baqara. Para se me vazhdu në ajete, një fjallë hyrse mbi nëzitjen dhe shtytjen që të mësojmë nga libri Zotit të bare kjo vëtë e ala. Të ndëruar vëzër, të gjithë dimë se njëriju lindë be pa informacion, pa dije, i thatë në të gjitha gjërat të cilat kanë të bëjnë me botën e kuptimit dhe pastaj gradualisht Zoti Jon Xhelel Xhelaluhu e furnizon me mjete të cilat janë shqisat, syri, veshi, ekstremerat, perceptimet, shqisat e prekshme. Pastaj në përmet këtyra aftësive, Allahu Xhelel Xhelaluhu i mundëson edhe që të kapë nga dija dhe të ashton nivelin e kuptimit. I njëjtë është njeriu edhe në kuptimin kur rritet në moshë, por se shumë gjëra mbesin të vogla tek ai. Për tyre janë kuptimet e fjalëve të Zotit të Barekehu ve Teala. Andaj Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah në shpjegimin e hadithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku ka thënë pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu bil khawatim, veprat matën dhe peshohen sipas fundit të tyre, jon sipas fillimit. Andaj thot Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah në komentin e këtij hadithi, thot pejgamberi jon alayhi salatu wassalam, apo edhe para këtij Kur'ani i Zotit Xhelel Xhelaluhu argumentojnë se njerëzit do të matën te Zoti me fundin, jo me fillimin. Andaj thot Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, nëse dikush mundohet me e cënu apo me e nëpërkamb apo me e përdhos dikant për shkak se gjendja e tij e dikurshme ka qenë e ligë, jo e udhëzuar, jo e drejtë, është sikur në nënçmimi njeriut kur ai ka lindë si foshnje. Pra për shembull, kur neve mundohemi apo tentojmë që dikan ta nënçmojna nëpërmjet asaj se ai dikur ka qenë i tillë, thotë Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, është sikur mi thonë njeriut kur të rritët dhe ai din me fol, kur të rritët dhe ai din me dëgjue, kur të rritët dhe ai din me komunikue, kur nëse neve në këtë rastin e parë e nënshmojmë se ti ke qenë dikur i tillë dhe tani nuk ki mundësi me u drejtue, është njëjtë sikur mi thonë njeriut ti qish ki mundësi mu kanë që flet e dëgjon e kupton kur ke lindë pa dije, kur je konë i ditë fmi, kur i ditë ke belbzu në fillimin e jetës. Andaj, ky krahasim i Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah në mënyrë figurative, neve çfarë na bën të kuptojmë vëllazër? Na bën që neve mos ndim dobësi dhe mos ndim në vetvetet tona kur dikush na thot, apo edhe nga familjarët, edhe nga shoqëria, të cilët njerëz për shembull, kur ti e merr rrugën e drejtë, ndoshta shumë prej shokëve të tu në të kaluarën ngelin ku kanë mbet. Dhe vetë me arsye që unë ngellë atyre është me thonë ti ke qenë dikur kështu dhe kështu. Andoj për nga mberi jo në sallallahu aleyhi sallam hadith tjetër ka thonë, la jekulen në ehad, më stot dikush e në khajrun min Yunus, unë jam më i mirë se Yunusi. Ha? Më stot dikush se unë jam më i mirë se Yunusi aleyhi sallatu sallam, në kuptimin që Yunusi ka bo gabim apo dhe Allahu Gjellë Gjellalu e ka sankcionu duke e hedhë në balen. Andaj të ndëruar vëzër, njëriju duhet të pranon me komoditet, me natërshmëri, se ka shumë gjëra që si di, dhe pastaj i mëson. Dhe kjo nuk është turp,
madje ne do të vdesim e shumë sejnë se kemi mi dit. A është kjo e vërtet? Kjo shumë e vërtet. Ne do të vdesim. Do të vdesim dhe shumë gjëra për rëthëje se ke dit. Ti vdes e nuk ki me kuptu që ishë funksionon zemra realisht. Ti do të vdesësh e nuk do të kuptoj se syri që ishë e lunë rolin e vetë në kapjen e fotografive. Ti ki me ndru jetë dhe nuk do të kuptosh se si veshje e ka kry funksionin e vetë. Andaj, mos ndim në nëshmim se tani, për shembull, si ka mundësi njeriu një ditë mos me ditë e një ditë të nesën me mësu diçka e pastaj mundi inferior se ditën e kaluar kam qenë më i mangët. Kjo është njeriu. Allahu e krijon njeriu të vogël, pastaj e rrit. E njëjta ndodh me kuptimin. Askush vëllezër kur fillon me fal namaz se di këtë feje. E as ku t'i boje 5 vjet nuk e di këtë feje. As ku t'i boje 20 vjet nuk e di këtë feje. E as ku t'i boje 50 vjet nuk e di këtë feje. Edhe as ku t'vdese s'ka vdek me kuptimin e plot të fejes. Vetëm pejgamberi jon s.a.s. e di tër feje. Andaj ta morëmi këtë çështje me gradualitet. Andaj i dëgjojmë shpesh njerëzit për shembull, thotë unë kum lexu këtë ajet, po se kum dit se ka këtë kuptim. Mirë po forma se si shprehemi, është sikur s'ka guxuar na ik kjo. E guxon? Madje kjo formë shikimit është ignorante. Zguxon ti me dhon për shembull çish se kum ditun e këta. Në esencë nuk e di. Në fillimisht nuk i di na gjërat. Ato çka i dina, apo ato çka i dina, shumë doza asaj dijes është e mangët. Për shembull ti e di se 5 vakt farz janë namaz. 5 vakt namaz janë farz në ditë. Sa të mungon piksa i dijes, dije tjetër. Shumë. Për shembull, cila është urtësia e peshit? Cila është urtësia e ndarjeve të kohërave? Nga sabahi deri në jaci. Cila është urtësia e kësaj forme të namazit? Nga kiami, rukuja, sejdja të gjehudi. Cila është urtësia e përbashkimit namaz mes leximit Kur'anit, tekbirit, tesbihut, falëndërimit e kështu me radhë. A e di sa shumë dije ka në këtë dijen që ka ti mendon se e di? Shumë nëse i thu diku, a e din se cila është çështja më e rëndë në fe, thotë namazi. Rregu, këtë informacion e ki. Po brenda këti informacioni, ka fushat tjera të cilat duhet t'i midit, e na nuk i dina. A dhe të ndëruar dhe zër. Kur'ani për çfarë shërben? Për t'i zgjeru kanalet që mu fut pastaj kuptimi i ri me lehtësi. A dhe mos ndimi e të nënqmum, apo të nëpërkamt, se neve nuk e pas midit këtë mesele, tani e kena mësue. Neve deri ditën të cilën do t'ja shlojna Allahu Gjelluala shpirtin dhe dërzojna, neve do të mësojmë diçka të re, nëse s'ka mundësi njëriut të gjitha mi ditë. Andaj thotë Shejhu Islamu Tejmije, në nënçmimi njëriut, se ti ke qenë dikur kështu dhe kështu, është sikur në nënçmimi njëriut se ti ke qenë fëmi. Sa njëriut është kështu dhe zërë? Apo mundohet, për shembull, dim familje, në ti ki me kallëzu për shembull se çish falet namazi deri ti e ke bërë këtë punë, mundohet për shembull shejtani nëpërmjet gjuhëve të njerëzve me i rëndu ata të cilët e kanë zgjedhur rrugën e Zotit Xhelel Xhelalu. Por kjo nuk është vetëm ja fush. Ka fusha të shumta ku njeriu mundohet me mec i izoluar dhe i mbyll në një informacion. Besimtari duhet me dhënë hapësirë vetes për me mësuar gjëra të reja. Dhe jo me umbyll me ato të cilat vetëm aj i din. Të ndëruar dhe zër, tek surja al-Bakara, ku atje kemi ngell të bitë e Israelit, Zotë i unë të bare kjo vëtë ala, në ajetin 61 të surës al-Bakara, në të regon mësime të mdoja. Andaj dhe kjo ajet është gjysma e faqës të kësaj sureje. Të kjo faqe, kjo ajet e nxen pashkoputur gjysmën e faqës, për shka këtë rëndësis, që të dashovëmi tani, nga se Allah u gjelluar në fund e përmend mbytjen dhe vrasjen e pejgamberëve nga ana e tyre. E disa do ta shohim prej dobive të sadat i kanë përmend dietarët. Ka thënë Zoti Jonte Bareke ve Teala, "Wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tumbitul ardu min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa 'adasiha wa basaliha." Ka thënë Allahu Jellal Wala, kur ju that bitë Israilit, o Musa, ne nuk durojm apo gjerën për gjerën me përkthy është kur nuk durojmë. Nëse fjala len, në më donë kur nuk do të durojmë.
me një ushqim të vetëm. Andaj lutë e Zotin tanë për neve, që ajtë në nëzirë nga toka, qëfar, barishte, zardavate, pas ajtë në nëzirë Allahu Gjellë Gjellalu, u qëfar, kastraveca, në nëzirë Allahu hudra, në nëzirë Allahu Gjelluala grosh, e të nëjebë Allahu të barë kjo vëtë jara, qep, pas ajtë thabë Musa alai salatu e selam, e të stëbdilu në ledhi ju edhna bil ledhi ju e khajr, apo e ndroni atë e cila më e ullët me diçka më të lartë, cila është më e larta, mjalti dhe mishi i shpendëve. Pasaj thëtë Allahu të barek e vëtë alë në gjuhën e Musës, ihbitu Misran, zbritni në një qytet. Ha, zbritni në një qytet. Disa kanë thonë në Egjipt, disa tjerë kanë thonë, jo, kjo është një qytet cili do qoftaj. Fe im në lekum ma se eltu, nga se ju ati e kini atë qka e kërkuat. Andaj ka thënë disa djetarë, Allahu Gjellewala në të regonë se Musa i se kalut Allahu. Ska thënë o Zotë në jep qepë. E se i ka artur, mi që dur ka Allahu, me thënë hudhra dojna. Kështë kërkes shumë e ullë. Andaj ka thënë ka si cilin qytet kësi sende. Pasë ka thënë Allahu Gjellewaluhu, u adhuribet alejhimu dhillet u elmeskene. A atyre u është bo dhull, dërbë. Qëfar në nëshmimi dhe vetë në nëshmimi. Tham dhille është kur dikush në nëshmon. Me skena o kur ti vet një është i në nëshmum, pat në nëshmu kërkush. Pase ka thënë Allahu te bareke ve teala, wa ba'u bi ghadabin min Allahi, dhe pastaj u kthye në hidhrimin e Allahut. Dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allahi wa yaqtuluna an-nabiyina bi ghayri al-haq. Kjo për arsye se ata mohonin ajetet e Allahut dhe i vritnin pejgambert. Allahu na rujt. Ata kanë vra njeriu i cili nga krejt njerëzimi pejgamberi është njeriu më i zgjedhur. Është njeriu i cili Allahu te bareke ve teala e dërgon me mesazh dhe ja zbrit fjalën e tij. Kta e kanë vrarë edhe këtë njeri, që do shohim nga dobit. Pas sa ka thënë Allahu xhallahu ala zalika bima asau, dhe kjo arsye e ditë pse e kanë meritu hidrimin, është se ata i kanë bërë gjunah Allahut dhe kanë kaluar çdo kufi. Dhe kanë galuar çdo kufi. Pastaj në ajetin 62 Allahu xhallahu vazhdon për me treguar për disa njerëz të tjerë të rrumbullaksuar në grupe. Innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabiina man amana minhum billahi wal yawmil akhir wa amila salihan. Deri në fund të ajetit. Ajeti 62. Ai i cili e përcjell me Musaf duhet ta ketë me vëmendjen nga se ky ajet lidhet me ajetin tjetër. Kjo ajet 61 lidhet me ajetin 62 të cilën do ta shohim, me cila është lidhja ndërmjet ajeteve. Para se me vazhdu në ajetin e radhës, neve na ka ngelë disa mesele në këtë ajet. Të nderuar vëllezër, Allahu xhalla xjalaluhu në Kur'an na tregoi shumë begati të cilat u dha bijve të Izraelit. Shumë begati. Begatia më e madhe zbritja e Tevratit. Pastaj prania e Musait, pejgamber ulul azm. Pastaj shpëtimi nga Firauni. Pastaj Allahu xhalla xjalali ju dha ushqim nga qielli. Pastaj ju dha ujë të freskët. Pastaj i siguroi Allahu hije nga nxehtësia e madhe e shkretirës. E shumë e shumë begatitë të shumta të cilat Zoti jon te bareke ve teala u ka dhënë atyre. Mir po. Të gjitha fazat të cilat kaluam, Allahu hidhrimin të cilën ua përmendi se u ka zbrit mbi ta, ishte pikrisht kur e përmendi Allahu xhallahu se ata kërkuan që ta ndrojnë ushqimin. Dietar kanë diskutuar në tefsiret e tyre cila është përshtatshmëria në mes kërkesës së jehudëve, bijve të Izraelit, që ta ndrojnë ushqimin dhe zbritjes së hidhrimit. Pra ata thjesht i thanë Musait, o Musa alayhi salatu wassalam, na s'po mundna me bëj sabër veç me mjaltë dhe mish. Po dojna kep, hudra e kështu me radhë. Mirë, dietar kanë thonë, kjo kërkesë në esencë halal është. A është halal? Është halal. Andaj pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë, kush han hudhër apo mos afrohet në xhamin tonë, por kjo nuk është haram, në kuptimin se lën erë të rand. Andaj është halal. Mirë, çfarë lidhje ka kërkesa e halalit dhe pikrish këtu Allahu tha fe ba u bi ghadab,
tani u këthin hidrim të Allahu Gjellë Gjellalu. Me gjithë se ju plëcu kërkesa. Andaj Musa i Alej Salat zëmë dha shkoni, që e ku kini qep? Me gjithë se ju plëcu kërkesa, Allahu tha, mirë po tash, jo. Para me ndonë, vëzër, para kësaj, kur than të shof në Zotin, a than para kësaj, të shof në Allahu dhe na. Allahu ja u mërë shpirtin, pas ta ja u këthej. Tha le allekum, ndoshta prap ju kini mundreq. Tani, ajo kërkes ishte jëllë legjitime. Slejot një riu në këtë dunja me kërkue me pa Allahun. Edhe Musaj a.s. kërë ka kërku me pa Allahun, Allahu e ka bo me ra të fikt. Andaj, kur kërkuan kërkesa jëllë legjitime, Allahu ja u falte. Tani kërkuan diçka legjitime. Halal, njoni prej neve me thonë, me thirë dikanë misafir. Apo, dhe misafiri me thonë, faleminderit për këtë të mira, a ka mundësi do të qepë që ti më apru, unë këta e du. Nësë ti i ke ofru mjalte, mishë e krejtë. A është kënë regull? Kënë regull. Por është një pikë që këtu nuk është regull. Dhe ajo është mos vlerësimi asajtë të cilën Allahu Gjele Gjelalu hu edha. Dhe këtu neve do të shofmi për sa shmërin të cilën e kam përmen djetarët. Kanë thonë djetarët se njëriju nëse i mungon një cilësi, ajo në të gjitha raportet tjera nuk punon. Për shembull, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithin që kanë xhirë me Muhamedi, "Men lam yashkurin nas lam yashkurillah." Me shembull çarçohen gjërat. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Kush nuk i falenderon njerëzit, sa falenderon Allahun." Për me kuptuar vëllazër këtë ajet këtu, shikoni këtë hadithin tjetër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, "Kush nuk i falenderon njerëzit për të mira që ka ja bajnë, aja së Allahun se falenderon." Mirë, qëfar ka lidhje falenderimi njerëzve me falenderimin Allahut? E shumica njerëzve, ma djeda njerëzve të cilat falen e kanë nga udhëzimi, së mund mi lidhë të të dijat. Dhe qëfar ka lidhje, mi thonë faleminderit një njerëz që ka të banë mirë, me falenderimin dhe Allahut. Ma djeda e shofin të përstatshme, se njerëz mundet më konë takvallokun më të lartë dhe me njerëzit i ka këtë punë të prishta se falenderon kërkan. A mundet kjo mu bashku? Ka thonë alejhi salatu selam, "Men lem yeshkurin nas lem yeshkurillah." Kush se falenderon Allahun, kush se falenderon njerëzit, se falenderon Allahun. Pse? Sepse nëse nuk ekziston cilësia e falënderimit, në esenc ajo s'punon as vende të tjera. Apo? Për shembull, ai i cili kur ti jep dikush i ban mirë, ki s'di mi thon faleminderit. S'ja shep për vlerë, s'ja shep për mirënjohje. Ki nuk di se kësë ka cilësi, se ka aparatin që ka ja lexon, pastaj as të Allahut. Apo, andaj të ndëruar vëzër, Allahu Gjelle Gjelaluhu, tha be u bi ghadab, këta e miritun hidrimin e Zotit të bare kjo vëtë e ala. Pse? Sepse mohimi i nimetit dvogël, Allahu Gjelle në thot, ti edhe të madhën me të adhën e mohon. Andaj, këta shka thanë, zdojnë a mjaltë, janë të njëjtë që ka thonë e vrasna pejgamberin. Se kjo nimet, kjo nimet. Pejgamberi është nimet, me arë pejgamberi është nimet, nimet është. Mirë, që ka ndërlidhje, pëse Allah e mut, ku e përmendi vrasin e pejgamberve, e përmendi mohimin e mjaltit, që ka lidhje kjo? A i cili ta mohon një të mirë dvogël, ta mohon edhe të madhen. A i cili zdi me thonë faleminderit për pak, zdi me thonë falinderit për shumë, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Men lem yeshkur alel qalili, la yeshkur alel kethir, ka thonë sallallahu alaihi wasallam. Kush nuk falenderon për pak, aja së për shumë nuk falenderon. Hadith jetër e cila e qartëson këta. Se njeriu nëse e ka një cilësi, ajo i punon gjitha vendet. E nëse nuk e ka, ajo si punon. Argument, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Khairukum khairukum li ahlihi. Wa ana khairukum li ahli, ka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, më i miri për juve është më i miri me familjen e vet. Ka thon dietar, ehl i thon grujës dhe i thon familjes, rreth i ngushtë. Ka thon pejgamberi alayhi salatu wasalam, më i miri për juve është më i miri me gruën e vet. Dhe un jam më i miri nga krejt ju me gruan tim, me gruan time apo me familjen time. Kjo çka argumenton? Dietar kanë diskutuar pse ka thon qysh ka mundësi njeri, mi thonë, burrave, më i miri për juve burrave është kushë më i mirë me grënë e vetë. Nuk është për qëllim këtu gruja,
Dikush mendon këtu se është për qëllim romanca. Jo, jo, jo. Dashni, jo, jo, jo. Dietar kanë thënë Ibn Qayyim al-Jauziyja diçka tjetër për thot pejgamberi alayhi salatu sallam. Nuk është puna e lidh me grujen në kuptimin si gruje. Po pejgamberi s.a.s.l.m. burrave apo na për shembull thon çish ka mundsi, një njeri është mirë me gruën e vet, është më i miri pikëjve. Çish ka mundsi? Ka thënë dietarët, pejgamberi s.a.s.l.m. ka për qëllim se si mos ta shfaqet të keqen mrena, ai jashtë edhe më pak se shfaq. A e kuptuat? Pra njeri vëzër, mundet mu bo mu shtirë aktor me shokin, shtirët aktor në pun, shtirët aktor me shefin e vetë, apo shumë ka levërdipi ti edhe, apo mirë po një orë, dhe orë, tre orë. Kur shkojë të shpia shprazët, lirohet, zgjidhët nga parimet, nga regullat. Për nga mbeli se se lëmë thët, a i cilë është i mirë mrena, së mundet mu ka një i keqë jashtë, a i cilë është i mirë jashtë, së është se herë qështu. Se ka mundësi, mrena është i keqë. Pasaj ka shembulli me vetën e vetë. Ka thënë, dhe unë jam më i mirë i pi juve me gratë e mija. Dhe ju e dini se pengamber loku i pengamberi se sellem, një prej asaj që e ka përmeni ka dhe jadi, cilë është intimiteti pengamberi se sellem. Apo, pengamberi se mrena familje. A ka thënë dhe një gruje vetë, ki pengamber me juve mirë pësillët jashtë, po neve mrena së punale rahat, a ka thonë të një qështu? O ti se ka pasë vesh një, nënd, dhe zë nënd gra, më të shlu për një herë të gjeni këpim, apo? Ose nënd gra, ki mu nërvozu me një ndën, apo? Mirë pa, asë një anë nuk ka thonë, për vetë se fjalë më miradije që ka egzistojnë. Kështë ka argumenton? Për nga meri se se më thotë, nëse dishonin sjellën time me juve për jashtë, që e mrena? Ku është burim mu për lati? Është fitili që aty, apo? Andaj të ndëruar dhe zërë. Allahu gjellak për ju thotë këtinëve. Ju shka lip një qep të pas mjalt. Me ja u qupe nga merë në vrani. Se njefni, se ja u lezon juve aparati falëndërimit. Andaj, besimtari du me pas kujdes. Mësë mi nënqmu se endet e vogla të ndëruar dhe zërë. Mësë mi nënqmu se endet e vogla. Nga se endet e vogla bëhon të mdojat. Nga se endet e vogla bëhon të mdojat. Andaj, ata të cilat e mohun këtë një metë të vogël, e vrajten edhe një metin e madhë. Apo, ata cilat e mohun një metin e vogël, e në mohun edhe një metin e madhë. Argument tjetër për këtë meselet të ndëruar dhe zër, është se djetarë kanë thanë, sendet e vogla i kalin të mdojat. Ka thanë Ibn Qayyim al-Jauziyja, ka thanë poeti, dhe zjarri kalët nga shkrepja e vogël. Nga shikimi zinaja të ndëruar dhe nga fillon ajo e fundit, Zotin arrujt nga një shikim mahnitës joshës, provokon pastaj këj provokim nësër nuk i ndalet ajo fuqia atër shkon dërin fund dhe ti s'ki nevoj mu që dit në fund nëse kim fillim se ka rujt vetën andë Allahu gjela qka tha për zinan le atë krabu musu afroni djetarët juridikisht kanë thonë shikimin haram është gjuna i vogël. Apo dhe shpeshar kërë ju përmenjë me njerëzve se shikimin haram është gjuna i vogël që ditën. Allahu gjellola kështu e ka posë provë. Me shiku një gruje të huj është gjuna i vogël. Ka përmenjë më mdhe hebiu. Mirë, a ka ratë dikush në zinat madhe pa e pas shkel që këtë voglën? Ska mundësi. A e kanë mërë di kanë qorë kështu të hecë hajtë të rritë në zinat? Jo, Allah. Njëra ka josh dikush, e ka provoku, i ka fol vetës, mua beti, e ka provoku atmosferën, pas taj ka shku të e madhja. Andaj Zotë i unë të vare kjo vëtara në mësonë në Kur'an, se njëri ju du të ketë kujdes nga të voglat, si abin të mlojat. Du ketë kujdes nga të voglat, si abin të mlojat. Andaj Zotë i unë të vare kjo vëtara, e ka përmend mohimin e bidve të Israelit me mohimin e mjaltës dhe mishit të shpendi. Një përshtatshmëri tjetër të fjala Zotit të bare kjo e të ala lën nësbira dhe fjala Zotit gjellëvala durive të alejhimu dhille vel meskene. Filim than, nësbojna sabër me këtë buk, me këtë ushqim dhe me këtë mjalt. Dhe pastaj Allah u thot dhe u vullos të ta në nëgjmimi. Qysh lidhën këto? Ata than, thjesht. A dhe përmendëm se djetarë than, natyrë shumë njeri dhe njëherë gërditën me një ushqim. Apo? Gërditit me një ushqim. Por vezër, nëse njëri ju zban sabër,
ka mundësi tatimin e mos sabrit dhe ka shumë strejt. Këshiri këta. Këta zbanën sabër në shqim. Allahu tha derin ditë këja metit, kini më konë në qmum. Më mirë, që ka kjo? Qëfar ndërlidhje ka? Kanë thanë djetarët, nga se, ai cili nuk banë sabër në sendet vogla, tatimin e krenarisë në pagun kur. Argument, dhe ta shofëmi në fund surës Bekara, atje në nga përfundimi surës Bekara, ta jeti 249, ku Allahu Gjellan në të regon për një popull, grup, nga bitë e Israelit, kur ka ndalë në luft me armikun. Kur ka ndalë në luft me armikun. Dhe Allahu Gjellan ja ka quaj një komandant i quajtur Talut, me luftu kunder Gjalutit. Do të vim atje ta jeti, ku do të vim të surja El Bekara në fund. Atje të ndëruar vëzër, meselja konë shumë e vogël si kusht për me arrit fitorën. Që ti nuk shkon mendja. Shikon në surën El Bekara ajeti 249. Ka thënë Allahu te bareke ve teala në gjuhën e Talutit. Wa kale Talutu. Dhe ju ka thënë Taluti. Inna Allahe mubtelikum binehar. Janë rështu e ushtrit. Kjo ana e besimtarë dhe në ana e pabesimtarëve. Taluti dhe Gjaluti. Mirë të ndëruar vëzër. Qështja e luftës është kulmi i sprovës. A dhe për nga mësëm ka thënë, latët lubu, mëse kërkoni, e nëse ju vjen, bani sabër. Nga se njeri ju, që ka thënë Shekhu Islamë të imie, fërë kumbejnë al azimeti vel haqika, ka dalim me bani jetë, me qëndru dhe me qëndru, ka dalim. Ti kushtot po, inshallah. Po pastaj kur dhe në vendi, dhe ku të flakroje flaka, ajo mesele tjetër. Shiko Taluti, që ka ju thot? Para se mu nisë luft, ju tha, Allahu do t'ju sprovoje me një lumë. Me një lumë. Femen sheri be minhu felej se minni. Ku shpi pe ujit, së shpi muhe. Ku shpi ujit prej lumit, së shpi prej meje. Wa men lem jat amhu fe inne hu minni. Kush nuk e kërkona, jo është nga ona ime. Pastaj tha, illa me një këtëra fe gurfet e mbjedi. Veç ku shpi kështu shpejt. Ka orë në koment, kure kanë kalu lumin, veç sa të ka morë dora, edhe mu fadit. Ka thonë, që ki, mundet marë me muhe. Mirë të ndërrua dhe zërë. Kjo shka ka lidhje me atë frontin fun atje. Kjo sprova testi vogël. Ti si të mësë mundesh me duru pak ujë mësë me pi, kur ti shifsh ato skenat e mdoja së zuron. Andë Allahu Gjellë Gjellë uhu në gjuhën e tërën a tha, ata kur thanë, zbojnë anë sabër me këtu shqim. E mirë, ju zbojnë anë sabër me këtu shqim. Po mi unë ngarku me diçka ma shumë. Nëse mjaltin së ne duroni, e ndroni me qepë, s'kini sabër, e mi u thanë diçka me bo ma shumë. Andë du të shofë mi kur dhima tjetë sure në ma ide, që qëta, që kanë thanë, zbojnë anë sabër, kur i ka thanë Musa a.s. Ajde t'hina në Palestinë. Allahu po thotë, ka thanë, shkoti me zotin tanë. Andë njerë se vlezër që shtë edukohet. Andë mos i nënçmon sendet e vogla. Dikush për shembull ndron sendet mdoja. Nëse kur i thu për shembull, "Çu falë namazin në kod vet." Ah, po punë vogla kjo. Ja punë vogla po. Po kjo punë vogël sa mundson kurat punën e madhe ti çka e ke në idenë tonë me arrit. Andaj fjala e Zotit te bareke ve teala, "Lan nasbira, nazbojna sabr." Andaj Kur'an do ta shohim shpesh vlezër. Allahu një test vogël e bën. Apo, një test vogël e ban. Pastaj na tregon sa ki mundësiti. Sa ki mundësiti. E kështu më ra. Andaj fjallë e Zotit e bare kjo vëtërë në gjuhën e Talutit. Kush nuk pi uj. Ajo është prej meje, qëfar argumenton? Pastaj në funë Allahu gjitha që ka tha. Fesheri bu minhu. Shumica për tëre kanë pi uj. Një pakic kanë met. Para mendo, këto shkas kanë pi uj. Këto shkas kanë pi uj. Edhe se tanina nuk jemi të kja jet. Po shiko rezultatin. Këto shka s'kanë pi ujë, kur janë balafaqu me ushtrinë, që kanë thanë, la ta katalena bi Gjalute vë Gjunudi. Jo, këto shka kanë pi, ka largu. Këto shka s'kanë pi ujë, kanë ecë për para me Talutin. Kur e kanë pa ushtrinë tjetër, kanë thanë, askena sabër karshiktina. Këtu kanë njësë edhe më shumë me u pastruhe, ajo sinceritetit dhe besnikria e atërë muslimanëve të cilat kanë qenë në atë kohë. Andaj të ndëruar dhe zërë, fjala Zotit e bare kjo e tjala, ne nuk bojna sabër për pak, e cila është ushqimi, qëfar thu për sendet mëja, andaj neve nuk duhet të nëqmojmë i badetet e vogla,
Nuk duhet i nënçmojmë ibadetet e vogla. Për shembull, sa njeriu t'i thu, për shembull, e ka një telashe, dhe i thu të ndëruar vëllezër, Allahu xhele xhelala ka dhënë zgjidhje në namazin e natës. Kisun i lidh kur qish këta dyja. Apo? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në rastet më të vështira, kur ka pas dhe një breng të madhë dhe zërë të madhë, i ka thonë Bilalit, thire e zonin. E rih në bis salah, na që të so me namaz. Dhe djetarët kanë diskutu, qysh lidhët kjo? Qysh lidhët? I bënkaj me gjëzi e thotë, lidhja më e përstashme mes problemit dhe strehimit namaz cilë ashtë. Logikisht së mund është me lidhë. Që në te kini problem, e kini mos pasqyrë qarë, qka me ba, dhe dikush vend thot, a do me ta zgjidh punën, po, qysh, merr tekbir, falo. Qysh e lidh? Thot Ibn Qayyim al-Juzeyri, e vetëmja lidhje, e cila e ban me kuptu këtë hadith pejgamberit s.a.s., është i ju të dorëzu para ati cilit, a i dimi zgjidh punë. Dhe në spudijune, Allahu Akbar, zgjidh me tjo zëtë. A dhe të ndëruar dhe zërë, mos në nëshmimi punëve të vogla, një dhikër, mos bamja një dhikri, të ndalë një punë tjetër të madhe. Mos leximi Kur'anit, të ndalë një punë tjetër të madhe. Mos dalja me xhamat në xhami, të ndalë një punë tjetër të madhe. Pasaj ti ndrosh sa dush, Allahu të provon me pak. Andaj këta i provojnë me pak. E kur lipën shumë, çka? Shiko vëllazër, ç'ke ta luti kur do në luftë. Lexoni pak një faqe para këtij, para se me dal në luftë. Këta vet kanë lip. Këta vet kanë lip. Kan thonë, o Zot, pejgamberi që e kanë bazë, kanë thonë, lutë Allahun që të na mundsoje me luftu me këtë armik. Ka thonë, a bani sabër. Ha? Njëri ju i meqëm, qëka i thot njërzve? A bani sabër. Qëka thot? A bani sabër. Ata thonë, po, janë të na nënqmu, janë të na përdhos, dhe kur Allahu ja u boni obligim, qëka ban? Te wellow, shumica e këtë një shpinën. Që shka artë të sahabët e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se ata të cilët kanë bo hujum, o Zot, zbritja ajetit e luftës. Apo, Allah dhëtë, elem tëra, ile ledhine, a i shë ata të cilët thëshin, hajde mo, bjeri zbritja ajetit e luftës. Fe idha nuzilet suratun, wa dhukira fiha al-qitalu, thëtë Allah, e kur na e zbritëm surën, po leta për Allah me thonë banë, po ti se banë mësani, ti e ki përzit qefin, a kina përzit qefin mes punës të madhe. Allah dhëtë, sahabëve zë janë konë të. Dhe nuk pi përmeni emrat, zdo ti përmeni emrat e sahabëve, të cilat kanë thonë, hajde ma shpejt në zbrite, ajetet e luftës. Nuk ka u marrë menja cilat sahabëve kanë thonë, e pastaj kanë thonë, pse speshtine dhe pak Allahu. Interesantë njëri ju, apo? Këta sahabëve thonë, letë zbrite, se spidurojnë a mojë dhëjtartë. Por ti nuk e ditë tatimin e matë pastaj. Allah thotë, kure zbritëm surën, u edhu kira fiha, e na e përmendëm aty, luftën. Qka than, që atat njëtit, than, pse Allah edhe pak nuk e shtini? Ha? Pse Allah, andaj dhe zëtë mes pretendimit dhe imaginatës, dhe asaj e cila është reale, tani bani një kalkulim dvogël. Kur ka qenë mafështirë? Mekan Medine. Mekan Medine. Djetarë kanë thanë, Allah u gjellëval në ka tregun Kur'an. Kur ka qenë mafështirë? Mafështirë ka qenë Medine. Medine ka qenë mafështirë. Ledzoj surët Mekës krejtë. Ketë surët e Mekës, ledzoj. Dhe amun është me gjithë një ajetë se Allah u ka thamë për besimtartë zulzilu, hëndrirë. Ska. Ledzoj i ketë surët e Mekës. Edhe këshyra akon dhe një ajetë se Allah u ka thamë për dhe një musliman. Ska? Wa belegat il kulubu lë hanëgjër. Dhe zemra do mi dalë për fyti. A, ska. Hajtë këthejmin Medine, surë Ahzab. Thëtë Allahu gjënë luftën e Hendekut. Janë dridhë sahabët. Ju ka mëri zemra në fytë pitutës. Ha? Ha, e doni? Ja. Dhe kanë fillu shumë e tëre më tërheqë. Aba, a dhe të ndëruar vëzër. Allahu gjënë në mësën Kur'an. Kujdes me kërkesat. Kujdes me pretendimet. Nga se ma mirë është mjallon Zotit tanë të bare kjo vëtjala, kur aje din se të ka përgadit tamam tani. Allahu gjatë du të mjënë në shtru, vëzër. Dhe mos me, që shka thonë, Isa a.s. një njeri, i tha Isa a.s. A janë ketë me kader? Tha po, me këcipi kodrës? Tha Allahum, ti së në sprovon.
Ha, ka njëherë njeriu donë qëshisht, hajde mo, që të më sprovë se së. Apo, shqiplot për njësë përshimu, o hoqë, pytje konkrete, o hoqë, a jam munafik që 5-6 vjetë kur gjasëm ka dodhë keqë. Kjo lezër nuk banë kështu me lutë me Zotin. Ka përmenë Shejhul Islam Vëtejmije, se ka qenë njeri nga Selefi, ka posemin Semnun, i cili është i njohur si Kedhab. Ka thonë Ibn Kethiri, vetë ka thonë Kedhab, vetë jam rënaca. Dhe jemi e kemi përmenë, nëse nga kujtohet, te Ibn Qayyim el-Jauziyja atje. Ky njeri ka thonë, o Allah, qatë shumë duhe, së provëm me qka të dush. Kise njef Allah. Që provëm me qka të dush. Dhe Allah u jashle një sprovë. Cila kështë sprova? Së në bajke urinën, Zotë i ndëroftë. Së në ka po urinën, kaqë. Ujin e ka kërku, nevoja ujit, pastaj medal jashtë s'ka mujtë medal. Deri sa ka këci në për qytet për i dhimtave. Dhe ka shku të fmit në për mektebe të mësu Kur'an, dhe ka thënë lutë në Allahun tashnoshe këtë agjën e juve, këtë dhapë rënacak. Andaj mirët ki për shembul, për ata që ka thot, o Zot, hajde mo që mas provën. Ka thonë për nga mberi, sallallahu alaihi wasallam, wal afiyetu, ewsa uli. I ka thonë për nga mberi, sallallahu alaihi wasallam, në ditën kërë e kam përzan, me keli dhe ka shkun taif. Për nga mberi, sallallahu alaihi wasallam, o Zot, nëse i hidhnu me mua, o Zot, nëse ti si i hidhnu me mua, unë jam i knasht. Mirë po ka thonë, me ma gjetë një mundësi, me mrahatu pak, është ma e kanëshme për mua. Pasaj Allahu Xhela e ka këthi në meke për shdyti. Andaj dhe zër, njëri ju duhet me edhit sa e ka takatin e vetë, dhe jo me esprovue kanë, ka derin Allahu Xhela Gjelaluhu. Andaj fjale e tyre, lem në sbir, në zbojna sabër në këtë ushqim, shiko që ka ndodhë pastaj. Duribet alejhimu dhille, ata e merituan në nëshmimin dhe për shmimin e vetvetes. Gjithashtu fjale a Zoti Xhela Gjelaluhu, febe u bi ghadabim min Allah, ata u kthien me hidhrim të Allahut te bareke ve teala. Të nderuar vëllezër, ju e dini se në Kur'an hidhrimi i Zotit vjen disa forma. E para dhe më e rënda është ghadab. Ghadab. Çfarë do të thonë ghadab, hidhrim? Por është në Kur'an edhe një diçka tjetër, e cila është ajo e vështirë, ajo është la'ne, mallkim. Ajo është la'ne. Dietar kanë fol, ne tani skemi mundësi kreta ato dallimet më vaje, por se në esencë të nderuar vëllezër, hidrimi i Zotit është më i rëndë. Në dhe Sufjan ibn Ujejne, kur është pyet, cili, apo cila është bara dhe detyra të sinën s'ka mundësi njeriu me duru, ka thënë se i zbrit hidrimi Allah. Këti duron njeriu, këta së në duron. E mirë, tani të jehudët, pësa Allah nuk tha i malkuam, po tha hidrimin Allahot. Ibn Qayyim el-Juzije ka thënë, për jehudët, ku të vjene hidrim, çka kuptojna? Se e kanë bërë me vetdije. Ka thënë Allahu te bareke ve teala në surën El-Fatiha. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. O Allah, mos na bën për atyrat të cilët je hidhur me ta. Ka thënë Benjamin el-Yehud. E pse janë hidhur Allah? Pse është hidhur Allah me Yehud? E me krishterët e ka përmendur si të mallkuar, se të krishterët janë të humbur. Ha? Të humbur. Pra, dëgjitur nepshe. Dëgjitur nepshe. Këta me vetdije. Andaj, kur njeriu devion me vetdije, e meriton hidhrimin Allahot. E kur devion me pakujdesi, si intereson, zhitët nepshën e tina, e merë malkimin e Zotit. Cila është me aran? Ghadab. Hidhrimi Allahot e bareke, vëtjare. Andaj, kjo është përsashmëria, sa Allahot e jahutët e përmen, hidhrimin. Allahot e gjitha e përmen, hidhrimin. Andaj, për me kuptu këta masmirti, në surën Nur, surën Nur atje, Allahu Gjelle Gjellalu që ka përmend? Surën Nur të ndërruar dhe zërzuti unë të bare kjo e tala ka përmend kur njeri ju ka rast të veçan, kur njeri ju për shembul e gjenë bashkëshorë të në vetë, Allahu në arrujt dhe në embrojt familje tona, e gjenë në zina. Ka pos rast në sahabët, e ka gjenë gru në vetë në zina. Dhe s'ka asin të shmitar. Që me ba? Dhe kjo rast ka qenë shkak me zbit disa ajete. Cilat janë këta ajete? Ki ka artë e pengamberi se zemë dhe është anku dhe ja ka tregu për afërsi se kumë po grënteme në zina. Ka thonë, 4, kumë i gjithë. Mirë, qëka i ka thonë për mësëram? Ska ende, ska juridik. Mirë, a ki mundësit në ti nëse e shef realisht, Zotin Arujt, nëse njeri e shef realisht grënë e vetë të bo zina,
dhe s'ka dëshmitar. A mund rrimo me ta? S'un rri. Me një osën e dëshmon, me një osën rrimo me ta. Ky vetë ka pa, po ku janë tjerët, edhe tra tjerë. Atër Allahu ka zbita jetë. Por me zgjidh këtë problem. Ka thonë, ajo le të betohet 4 herë. Të 5 herë në thoje, mi po këtu ka thonë, për gruin ka thonë, ghadabullahi aleyha. Le thoje, malkimi Allah, ajo, idhrimi Allah u që mbi muhe. Mirë, të gruja ka thonë hidrimi, të buri ka thonë malkimi. Pse të gruja ka thonë hidrimi? Kjo është e njëta. Se gruja e di shumë mirë, a ka bo ajo? Andaj Allah u që ka thonë, si tjetë e sinqerë në thoje, 4 herë, vallaj, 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 s'kumbo. Ka thonë dhe të 5 herë në thoje, hidrimi Allah u që mbi muhe, nëse unë kumbo zina. Pse ka përmen këtu hidrimin? Sa jo e di. E nëse thot hidrimi Allahu që mbi mua, edhe ajo e ka bop veprën, atëherë e ka bop hidrimi Allahu Gjele Gjelalu, sot i narujt. Dërsa te buri ka thonë, malkimi Allahu që mbi mua, nëse une por rej për grujën teme sa jo ka bop zina. A dhe në Kur'an të ndëruar dhe zërë, kërë vjerë dhe fjalla, gëdab, sakat, hidrim i Zotit, qka e ka për qëllim, se që ki njëri e ka bop veprën me vedije, e sëqaron më shumë, edhe vepra e ardhshme e tyre. Cila është ajo? Jektulune e nëbijin, i vrasin pejgambert. Vrasja pejgamberve në të gjitha natyrshmërit e njerëzve, pite Ademi dherë të i fundit, është e keqe. Dhe të do përmeni me ajet. Edhe të krishterët, edhe të jehud, të krejt është e keqe. Është shumëtimi madhë, këta e kanë bonë. Andaj thot Allahu te bareke ve teala fa ba'u bi ghadabin min Allah, ata u kthyen në idhrimin Allahu xhel xhelaluhu. Pastaj thot Allahu te bareke ve teala zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyina bi ghayri al-haq. Thot Allahu xhel wala, kjo për shkak se ata i mohonin ajetet e Allahut. Kan thon dietar fjala kufur. Çfarë do të thon? Kemi përmend në ligjërat me arigjul kabul, qka është kufër, lezër, gjuhësisht, kufër, kafir, i thojnë bujkut. Ha? El kufar, ka orë Kur'an, bujqit, edhe se të levrojnë tokën. Mirë punë, Kur'an, a ka orë për qafirat kjo? Jo. Po pse e ka morë emrin mos besimtari kafir, për shkak kuptimit të cilin aj e manifeston? Cile është ajo? Mohimi i të vërtetës. Mohimi e të vërtetës. Andaj, fjala e Zotit Gjellole je këfurune bi ajatillah. Ata e mohojnë ajetin e Allah, apo ajetit e Zotit. Qëfar ban kjo? E mlon. E mlon. Pasaj ditë në gjikimit zbulohet. Ditë në gjikimit zbulohet. Andaj, fjala kufur, që do me dhanë mbulim. Fjala shirk, që do me dhanë ortaklëk. Fjala fisk, që do me dhanë me dal për diçkajt. Andaj i thujnë fesik, i prisht, kuptimin ka dalë. Asa u rebel, i thu bane, a i se banë. Bane, a i nuk e banë. Andaj, fjale asa u përdoret kur i thujsh bane, a i se banë. Dhe fjale fisk përdoret kur i thu mëse banë, a i e banë. A kuptu? Fjale kufër, i thu, kur përdoret fjale kufër? Kur ti i thu dikujt, shfaqe që ta, a i e mlën. Edhe fjale shirk, kur përdoret, kur ti i thu që kjo një, a i thot jo dë. Jo, 3, 4, e kështë në marat. Andë dhe zërë, shumë rëndësimi kuptu shprejtë Kur'anore, që të kuptojnë a kur thonë La ilaha illallah. Qaj në të thonë? La ilaha illallah. Ska të adhuruar ilah, përveç Allahut. Përveç Allahut. Andë dhe fjallë a Zotë, je këfurune bi ajatillah. Ka thonë këtu në shumës ajatillah. Ata i muhojnë ajetit Allahut. Sa ajete? Shumë. Në një ajet është përmenë 9 ajet, 9 ajete. Në të shohëmi këtë vinët të kjo ajet. Mirë po, më rëndësirë se ata kanë mohu shumë ajete. Për e tëre e mohun kanë shumë prej urdhave të Allahu te bareke ve teala. Por që mu i thëshin Musa alayhi salatu wassalam, kër i thëke Musa banët që ta, ata e kontestojshin. Që Musa do t'ju thoje ma vonë, edhe ma herët ju ka thonë, banët që ta të ka thonë, serioze kia, ale ju të mi thonë shtu pengamberit? Na mi thonë, që pengamberi ka vdekë që 14 shekuj. Apo, është rrezik njëri ju me dalë nga feja. Kjo serios është? Andaj, ata e kanë kontestu pengamberin.
e kanë kontestua për shef Allahun ajo, apo folë me Allahun ajo. A dhe kër i ka thonë Musa, apo folë me Allahun, a dhe ka thonë, e tanimi edhe na? Kjo është kontestim. Tjetra, e kanë mohu begatinë Allahu që i ka shpëtu prej Faraonit. E kanë mohu begatinë Allahu që i ka qëtë detin. E kanë mohu begatinë Allahu që Allahu që i ka thonë, qëfarë, ushim nga qielli. E kanë mohu e ujin, hijen, edhe shumë ajete të cilat ja u ka dhënë Allahu te bareke ve teala. Andaj tha Allahu xhelala, yekfurune bi ayati llah. Ktu është edhe një kuptim tjetër. Kan thënë dietarët, zakonisht Kur'an kur vjen e mohojn ajetet e Allahut, shumica i shkon mendja se është për qëllim shariatike. Po shpesh janë edhe ato univerzike. Apo, për shembull, ata që kanë besu, me çfarë justifikohen? Allah s'kena pa na dëshmi. Apo, s'kena pa dëshmi. Allahu gjerë në tregon Kur'an, për njerëzit që i kam pa dëshmit më të mloja që ka pa dobi. Apo, dëshmit më të mloja. Shemull, me e pa detin të uqa, a është dëshmi e madhe. Me imshu, me shkop gurit dhe me dal uj, a është dëshmi e madhe. Me zbrit mjalt për qelit, a është dëshmi e madhe. A është dëshmi e madhe. Me fol pejgamberit drejt për drejt me Zotin e vetë të bare kjo e të ala. A është dëshmi e madhe, a është dëshmi e madhe. Dhe me gjithë ta je këfurun, e mohojnë. A në dhe zë, kur disa njerës arsjetohen, se na ene s'kena mërimi pa ato argumentet. Cilat argumente? Në Allahu ka shlu shumë argumente, po njëri ju cili zdonë me besu, zbeson. Njëri ju cili zdonë me besu, nuk beson. A dhe ka thënë Allahu Gjelluala, i mohojnë ajetet Allahu të bare kjo të ala, ka thënë djetartë univerzike dhe shëriatike. Univerzike dhe shëriatike. Pas ta ka thënë Allahu të bare kjo të ala, wa jektulune nëbijine bi gajri l'hak. E këtu është një mesele e cila mundet mu keqë kuptu, andë dhe të citojnë nga Ibn Gjeriri, e cila është sharimi mëj mirë për fjallën e Zotit Gjelluala, i ka nëvra për nga mbert pa hak. Ka mundësi me të shku ndërmen, kur ti thush dikujna e ke bo pa hak, si kur kuptohet, a pas ka dhe një fotografi me hak në këtë aspekt? A, i shkon me nga. Andaj Ibn Gjeriri, edhe djetartë edhe Ibn Kethiri, edhe djetartë me herët, kanë folë se kjo nuk është kështu. Kjo nuk është kështu, por do ta sharrojmë atë cilë është kandi. Po do ta citojmë fjalën e Mujeririt, nga se shumë njerëz edhe parashtrojnë pyetje, pse këtu ka thënë pa hak? A ka ndonjë sure që mundet më vrapë pejgamberi me hak? Hasha. Po pse Allahu ka thënë pa hak? Dhe Allahu xhela ka përmendur surën edhe Ali Imran. Edhe ka përmendur Allahu xhela surën Maide, se i vrasin pejgambert pa hak. Ka thënë Mujeriri në komentin e kësaj fjalë të Zotit te bareke ve teala, ka thënë kështu: وليس المراد من الآية الكريمة أن قتل النبيين ينقسم إلى قتل بحق وقتل بغير حق. مولانا كيو شوما نسي. نوكوش بر قيلم ثوت nga ky ajeti begatshëm se vrasja pejgamberëve dohet në dy kategori, me hak dhe pa hak. Apo shumë se ndohen me hak dhe pa hak. Allahu xha kur thot, ata i kanë vrarë pejgambert pa hak. A do të thonë se kjo është dy forma? Jo, është një formë. Gjithmonë pa hak. Po pse e ka përmend pa hak, do ta shohim pastaj kandi të cilin Allahu e synon. Thotë Ibn Xheriri: "Bel kullu ma waqa'a min qatlihim inma waqa'a bighayri haqq." Krejt vrasjet e pejgamberëve janë pa hak. "Li'anna an-nabiyya ma'sumun min an ya'tiya amran yastahiqqu 'alayhi al-qatl." Thotë se është e pamundur pejgamberi me bani punë që e meriton me ta mvra. Hasha. Pejgamberi i Zotit, çdo pejgamber së mundet ajme bo një pun që meriton më vra. Mira, mundet një muslimani thjesht, mundet. Për nga mberi së sellem, ka ekzekutu njëri sahabe. Apo, a ka ekzekutu? Ka ekzekutu. Nëse ka bo zina. Pse? Nëse ka meritu. A dhe ka thonë bi hak. Këtu ka thonë me hak. E të për nga mberi, së mundet për nga mberi me bo dhe një pun që e meriton më vra. Dhe zë, kupton e këta mirë, që ta kuptoni që kam bëhë këtë qasë vej për të madhe. Andaj ka malku Allahu. Edhe pastaj mund ta kuptojnë në përmet kësa, që ka janë gatë që me bëhë ata. Ka thënë Ibn Gjeriri, wa inna me gjahë hadhe l'kajt, bi gajri l'hak, thot ka ardhë kjo formë kushtore, pa hak, ala sëbili të shni'i li fi'lihim, wa të tëkbihi li amelihim, wa su i sani'ihim ma'ahum. Thot, ka ardhë kjo pa hak, për një arsye, për ta tregu shëmtin dhe të keqen dhe të ligën
dhe po shtërsin e veprës e tëre. Apo, pro njeri ju kër i ban disa vepra, por shemë, nëse ban një vepër, dhe kjo vepër, të cilën e ka bo pa hak. Po nëse që kjo vepër, me një kanë tjetër, është me hak, është pak ma e lejt, apo? A është pak ma e lejt? është pak ma e lejt. Por shemë, njeri ju nëse ndarë në familjën e ti, e vlatë e ti, dhe njënë dje pak ma shumë, kjo zullum. Po në esenc, e dhanë mja shumë fotografi ka hak, du të me dhanë. Andaj është pak ma pak. Mirë, nëse një vepër, s'mundet kur asë një fotografi mu konë me hak, sa e madhë është kjo vepër? Shumë e keqe. Andaj thotim në gjeriri, ka ardhë në këtë formë për të tregu qëfar? Për të tregu se vepra e tyre është në majën e shëmtijës. S'kanë pas asë një arsyje për me vra. Për nga merin e Zotit e bare kjo e te ala. Pas e thotin më gjeriri. Vali kailin e njekule e idhan inë në hadhe të tëkid bi gajri l'hak, dhikru li bejani enë në katalet e lëmbija, lejset e indahum edna shubha. Thot dhe mund të thejmë edhe diçka tjetër. Se ka ardhë pa hak për një arsyje. Thot, për të sëqaru Zotit jonë të bare kjo e te ala, se vrasësit e pengamberve, alejmu salatu e selam, s'kan pas as një shive kërë e kanë vra. Keni parasysh? As një shive se kanë pas. Pasaj thot. Fi butlani sa'ni'ihim idh katelu l'embia alejhimu salatu e selam. Falau se alahum sa'il, lima kateltum embia'akum, lem jegjidu eje vajhin ju gjibu në bihi ala sa'ilihim. Thot edhe sikur dikush t'i pyste, pas ja ka vra për nga mberi. Pse e vrave? Thot s'kish pas as një përgjigje. Shemot dikush kër e ban një vej për gabim, thot për qëta. Edhe pse gabim e mështjel diqish. Apo për qëta. Pse e bane, për qëta. Edhe gjunaj mundot me thonë, e kam një jetin, se kam një jetin. Mirë, kër e ka vra për nga mberin, i birë Israelit, një për të tërë. Nëse, thotim në gjeri, nëse i kish vej dikush, pse e vrajte? As një gjevap si kish pas. As një gjevap, Zotin arujt. E vëzër, qëfar vej prej e keqë është ajo të cilën nëse të pyjtë dikush pse e banë nëse një e pas një përgjigje. O shumë e madhe kjo. Andaj Allahu në e nëzirë pa, ku shko njëri, sa larkë, e vrat për nga mberi. Andaj, thot Ibn Xheriri, nuk do të kish pas as një gjevat. Pas të i thot, fe kad jef alu shekhsu kebiraten, au jetë kalledu kaulen, batilen li shubë hedin inde. Thot, ka mundësi njëri ju e banë një vej për të madhe. Apo e thot një fjallë të batilit. Mirë për e ka një shybhe. E ka një shybhe. Thot, emma ha ula, mirë për këta, lejset e indëhum e ju shybhe. Ska në pas asë një shybhe. Aja kuptu të se ka thënë Allah për hak? Pra njeri ju ka mundësi përzijet dhe njëherë. Mirë për me vrapë nga mberin, s'ka mu të përzijet kur. Andaj tha Allah të bareke vë të ala, wa jektulu në nëbijin bi gajri l'hak. Ata e kanë vrapë nga mberin pa hak. Dërsa në surë Ali Imran, që ka thënë Allahu Gjellu Ala? Wa jektulun el embia bi gajri haqqin. Dhe ata i vrasin pengamberet, apo i vritnin pengamberet, pa haqq. Mirë për në surë Ali Imran, ka ardhë e pa shuar. Këtu ka ardhë e shuar. Ha? Këtu ka ardhë e shuar. Dhe zërë ata se kanë vrani pengamber. Ka të thonë Ibn Kethiri në libën e tij Bidaya wa Nihaya, ka ardhë nga tefsirët e sahabeve, se ka ndodhë një dit i ka nëvra 70 pengamber. Një dit, Allah ja ka që një, e ka nëvra, dytin, e ka nëvra, tret, 70 pengamber, për një dit i ka nëvra. A mund është me para me ndu, shka ka ki mrejna. Njëri armikun, kështu së mundët me vra. 70 pengamber, Zotit Allah u Gjellera, ja u ka që, ata i ka nëvra. Mirë, në surën e Ali Imran, ka dhe Allah u Gjellera, ata i vrit një pengamert pa hak, mirë po këtu e ka përmin hakin pa shquar. Dhe këtu në Bekara e ka përmin të shquar. Qka argumenton? Qka argumenton? Atje kër e ka përmin shumë, pra gjdo pengamber që e kanë vra, pa asë një hak. Apo? Pa asë një hak. Dhe në grumbu kër e kanë bërë këtë vej për, pa asë një hak. Pra në hakin e gjdo pengamberit, hitë s'ka pas të drejt me vra. Dhe në grumbu kjo vej për është e pa hak. Pra nëse mundohet për shembull një ka një me arsyetu, s'ka arsye. Nëse mundohen këtë vej për përgjithësi me arsyetu, s'ka arsye. Allahu ja ka mbyll këtë arsye. E shquar e pa shquar, s'ka arsye. Shiko Kur'ani si u shqasët njerëzve.
Apo ndosh me arsye tu? Ska arsye. Mirë po, atë ko, ska arsye. Andaj ka përmen edhe shquar, edhe të pasquar. Pasa ka dhënë Allahu Gjellë Gjellaluhu, dhalike, bima asal, wa kanu ja atedun. Kjo për arsye se ata bënin esjan. Qa është esjan? Rebelim. Asi, shikon e fjallën asi, rebelim. Thetë Allahu Gjellaluhu, kjo për arsye se ata u rebelonin. Djetarë kanë thonë, ma asje është gjithmonë pas urdrit. Kërë të je bane, se banë, quët ma asje. Nërsa fjallë Allahu Gjellole, wa kanu ja të dun, dhe i kalonin kufit. Qako dalimi mes, i kalonin kufit dhe banin gjuna? A nuk është gjuna i kalimi kufirit? Po. A nuk është kalimi kufirit gjuna? Po. Pse i ka përmen dyjat? Ka thonë disa djetarë, e ka përmen gjunahin, dhe e ka përmen kalimin e kufive. Dyjat janë dyjat. Edhe kjo është kjo, edhe kjo është kjo. Pse i ka përmen dyjat? Kanë thonë disa djetarë, Eli Tide është kur njëri në tërshë me disë që kjo punës është e mirë. E të provë atash. Ndërsa gjuna është kur shëriati të që kjo gjuna. A kuptut? Ata edhe me ajet e kanë ditë që kjo vej për e keqe dhe e shëmtuar dhe kufër, dhe tjetra e kanë ditë me trunin e vetë. Shiko bota sot. A e di bota sot se zgudzon mu talë me pengamber. Apo? Andaj për shemull, qohët atje dikush, mundohet me ngrit për shemull kadije qështje, edhe mundohet me e në përkom derin e pengamberit se sellem, por qëfar ndohet, lezër, qëfar ndohet? Qohët dunjoj janë kam. Dhe ata të mesmit e tyre thujnë, mo, këtu më sprek. Kjo është e ti dhe, se e dine sa e keqë është kjo. Adaj, Allahu Gjellë tha, dhali kemi me asau, kjo nga sa ta banin gjuna, shëriatikisht, wa, ja te dun dhe e dinin natyrshëm se, kjo është e keqe. Andaj, kanë dhënë djetarët, kjo është farë argumenton, se Allahu kërë e qunë dishka gjuna, edhe natyrshmëria e njef. Ha? Allahu kërë tha, që kjo në gjuna? Natyrshmëria e njef. A moraliteti sot bota e njef? E njef. Hajdutrina e njef? E njef. Korrupcionin e njef? E njef, po mirë. Nisan dhe që kam betë, cilë është ajo? E këta e kanë problemin. Kush po na thotë se që kjo zbanë? E këtu qohët kiameti. Kur ti thush, Allahu ka thonë e jo. Po, kjo në të mesë e keqe, po, mos thuj ka thonë Allahu. E ki po disa njerës për shimull i thu, shimull, unë jam i mirë se Allahu më ka urdhnu. Thotë, pa leba, apo, ka njerës, kështu, intelektual, me kravata. Thot, bota e civilizume, mirësia, bëmirësia, humanizmi. Ti thu, jo, nevoj për Allah. E vret kjo fjala për Allah. Ka plët shtu i vret. Pse, thot, pse po thu për Allah? Bane për njerëzi, bane për humanizm. Pse nuk dojnë me legitimu këtë vej për të sënë. Ja u njef natyra si të mirë, zdojnë mi adhan, cilësine e hinitetet sënë e ka zbitë Allahu te bareke. Andaj dhe zërë, kjo është kuptimi përgjithshëm dhe i detalshëm i këti ajetit. Dhe një mësim i fundit se në ka ngel pa e përmen, dhe ajo është se ai cili merë guxim me qu dorë me vra pejgamberin, alayhi salatu wassalam, Allahu Gjellu Ala, pse e përmen vrasin e pejgamberit? Dhe para se me përfundu, do të përmen edhe qysh kena mundësi me e kuptu Kur'anin më smirti. Në ruar dhe za, për me kuptu Kur'anin më smirti, du të mishku në qoshë në qoshë. Andaj, të dhe borë i thënë, mishku pin fillim, dhe rinë skaj. Pin skaj, prapë më këthi, e kështu me ra. Kurani dhe zërë, kur dënë me ta të regu disen, edhe mi të regu ato ketë nën që ka kuptohen, ta përmenjë matë skajshme. Tjera të në kuptohen. Për shembul, Allahu Gjellë në Kurani dhe thëtë, wala te kull lehuma uffin, mos i thuj nanës dhe babës as uff. A i pse përmenjë uff? Unë po të thamë uff, tjerat, shkam nevoj me t'i përmenjë, krejtën matë shia. A e kuptut? Pra unë e përmenjë matë voglën, që ti mos të shkoj e menja për të matë madhën. Apo? E mirë, këtu të jehudët dhe zërë, Allah unë e ka përmenjë matë shëmtumën, që neve pastaj me na e të regu tjetërën. Cila është tjetëra? Allah unë e thëtë Kur'an, wa je këtulune nebijin, pejgamber t'i kanë vra. Mirë, dhe njëri që ka vra më pejgamber, ty sa të banë madhë? Fëmijën, sa e banë madhë? O dhe zë, pengamber, ja Allah, para me do njëri me qunë ndorë, për shembul, në pengamber, në Muhammedin, Musën, e kështu me ra. Kjo është shëmtia me e madhe. A dhe Allah, fe behu bi gadab, këtu e meritën i dhrimin e Zotit.
Andaj në Kur'an në lezojna 17 herë në dit, dunjaja e lezojnë për muslimanve, gajri lë mëgdub, o Allah mëstaban, si ata. Andaj dhe bota ju rrejnë ata. Që të të shumë në surën Ali Imran, që në ka përmendë Allahu Gjellë Gjellalu, illa bi hablim minë nës. Ata s'kan mundësi me gjetë, rehati, përveç nëse kapën për një litar, për njerëzi, e mashlojnë dhe një popull dhe lëvizin pas tëre. Andaj dhe fjale Allahut i vrasin për nga mbert, është përmendja matë skajshmës. Tjerat janë në tërshme. A janë në tërshme? Janë në tërshme. A ata të cilët pastaj mundohen me fresku e qështjen, jo diplomacioni dhe jo pacja dhe kitë këto, dhe zër, një njëri cili vret për nga mbert, nuk duhet me të mashtru ti pastaj asë një fjallë. Andaj kitë kur mundohet ti me ta zbut qështjen, thuj po mirë, që ki, një piqiti, babdyshi që ti, ka vra për nga mërë, pika ki i mirë, që shmurët më konë ki i mirë, zotin arruj, andaj dhe Kur'anin e i zbulon nufuset e atënve, mrejna që kanë, qka mundet me të bëti e, qka mundet me ti e muslimanve, andaj në lusmi Allahun të barë e kjo vëtala, që Allahu Gjelle Gjelaluhu në erun imunitetin e imanit fillimisht, se kjo është më e rëndësishmja, e pasaj tjerat janë ditësore, andaj dhe zër, Allahu në erun imanin qështu, dhe të mësë dhe të shkoje menja, që ata mundën tyje me të logarit. Po ta me logarit, dikane këshin logarit për nga mberin e vetë, e jo me evrahe. Andë kjo është meselja të se ne ka mërmendje e tartë në këtë ajet. Dhe e fundit të ndërua vezër dhe me këta e përfundojna, është për shtatshmëria e përmendjes ajetit të ardhshëm në Kur'an. Ma dhe me në vezër, egzistojnë libra të djetarët e muslimanve, quët ilmul munasebe. Ilmul munasebe do me thonë shkenca e përshtatshmëris. Qka është për qëllim me këta? Pse që kja jetë ka arë mas që ti? Pse s'ka arë për shembul? Që ki? Ka njëherë ti, Kur'an, kër lezon, dë njëherë ti mundet me të dukë që kja jetë, mëse ka pas venin, pak ma poshtë. Apo, që kjo temë, për shembul, Kur'ani para me ndo, që është të folë për një temë, veç këca një temë tjetër? Që thu, pse këca i tash? Prap ka mu këthi? Kjo është ilmul munasebe. Djetarë kanë thanë, këtu djetarët japin sa ju ka thanë Allahu. Mirë po fundit sa di kërkush. Në më thanë fundin, pse që kja jetë, ka armas që ti, për shembul. Pse Allahu s'ka thanë, Elhamdulillahi Rabbil Alemin, pasaj me pas thanë, Malik jo midin, Rahman Rahim. Ka thanë, Rahman Rahim, Malik jo midin. Kjo ka për shtashmëri. Kjo ka për shtashmëri. Pra, Elhamd, Rahman, Malik, ka për shtashmëri. Ibn Qayyim al-Juzeyri ka thanë, stabiliteti njeriut është në qëto trija. Falëndërim, rahmet, përgjithësi. Këto të trijat e maj njerin. Falëndëron, pratë mëshirë, ki mu morë logari, stabilitet. Mirë, gjdo ajet dhe zërë e ka një përshtashmëri. Mirë, Allahu pasi nga të regoj se këta vrojnë për nga verë, këta e mohojnë këtë ajetin e Zotit, i mohojnë edhe ajetet e shumë ta. Minjas pra këti ajetit, tha Allahu Gjelluala, inë lëdhine amenu, walladhina hadu wan nasara was sabiina min yarait jazza de dit thot da ata te cilat kan besu da ata te cilat kan qen jehud dhe kan qen nasara dhe sabiin ket piktinve kush e ka besu Allah dhe ka punu vepra te mira cka lahum ajruhum kan me morsh problemin e Allahut se vapin wala khaufun alehim wala hum yahzanun as kan mu piklu as kan mu mrzit kjo shume rëndsi. Na, deri sa kemi kalu, teri tash ajetet 61, do shta së kemi përmenjë shumë pak prej përshtatshmëris. Po përshtatshmëria shumë rëndësishme, vëzër. Pse, masi e përmeni se këta vrasin për nga mberë, ta një pilavdron do pitën e. Kjo është drejtësia Zotit. Allahu Gjelluala, ne e të regon. Vëzër, për me kuptu përshtatshmërin, djetarët kanë thanë, janë dy forma. Ka format shumë, ta për dy janë kryesore. E para, është me studiu këtë Kur'anin. Për shembull, ti nëse e çel një ajet surën Bakara dhe mundohesh me kuptu me kuptimin më të thellë, s'mundesh me kuptu pa lexuar këtë Kur'anin. Kurson e kupton. Se çka ia ajet në surën Bakara çarçohet ndoshta në Ali Imran. Ndoshta Ali Imrani nuk ta jep këtë çarçimin, po ta çel pak më ide e ki komplet. Ka mundësi as në më ide se ki komplet, duhet edhe më andaj me shkuë. Andaj pa lexuar krejt, s'ka mundësi me kuptu krejt. Asnjëherë. Andaj, e para prej formave të kuptimit është kuptimi njërit në peshorën e tërsis. Sa i thënë, kuptimi pjesës duke e gjujtë në tërsi. Qish kuptohet, përshemë dhe merë një ajet,
që shkuptohet mas mirti? E gjunë Kur'an, e shëtit. Që kjo ajet, ku shpjegohet? A dhe kjo është ilmi mëj madhë. Dhe forma e ditë cila ashtë me e gjetë ajetin e ngjajshëm i cili fletë për të njëtën temë. E mirë, në që këtë ajetë Allahu Gjelluala, kur tha, masi ata bojnë kufër, i vrasin për nga mbert, dhe minjarë thotë, dhe ata të cilat kam besu dhe kam punu vepra të mira, dhe të shpërblejna, qysh lidhët? Dhe zënë Kur'an regull është, ku të përmenët trishtimi, përmenët minjëherë skaj, në gjithë me tha, a, rahmeti, se e këput njëriun. Ha? Për shemë Allahu Gjelluala ka përmenë, Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Falëndërimi të jakonë veç Allahut, Zotë botrave. Ka thënë Ibn Qayyim el-Jauziye, mës me pastan Rahman Rahim, kishmi dështu dhe ishmi shkatru. Pse? Sa aj s'ka nevoj për kërkan. A aj shka s'ka nevoj për kërkan, që kemi ba ati? Thi s'ka nevoj për kërkan. Kur ka thënë Rahman Rahim, në ka qëtësu pak. Se mu kanë ti, qka banë me ta? Pastaj për mës me nalon mu zhjit komplet në Rahman, ka thënë Malik. Ha, por gjithësi ka dalë, kena më të morë vepra. A dhe shikohë Kur'ani të arunë stabilitetin. Por shemo, shpesh herë thot, edhe ata që kanë besu, kena mi morë logari. Që mos shlohën ata, në fantazia. A dhe ka thënë Allahu Gjelluara, lejse bi emenijikum, wala emenijik ehlil kitab. Asë që shpothuni ju, musliman, asë që shpothuni krishterë dhe johud. Ketë si pas veprave. Kri ka tu të edhe këta, edhe këta. A dhe regulli Kur'anit është, e tërhibu e tërhib, trishton dhe qëtëson, tjep shpresa. E mirë, këtu qka është për qëllim? Allah o po thotë, këta kanë vrapë nga mberë, ama jo kejtë. Janë do prej tërë janë të mirë. A dhe shikoj ka përmenjë tash ata së cilat, amenu vë amiru salihat, kanë besu dhe kanë vepru vepra të mira. Kjo është nga tërsia, nërsa nga të ngjajshmet, shikon sure Ali Imran, të ndëruar dhe zër. Allah u gjellole ka përmenjë njëtën ngjarje me të njëjtat komponente. Ka thënë Allahu gjellën surën Ali Imran, ajeti 111. Kjo e sharon këta jetë. Thënë Allahu te bareke ve teala, dhuribet alejhimu dhilletu ejnë me thukifu. Atyre u është caktu në nëshmimi ku dhe që t'jenë. Ku dhe që t'jenë pozitë geografika, ata janë të në nëshmum. Pase ka thënë, illa bi hablim min Allah, përveç me litarin nga Allah, me sigurin nga Allah. Wa hablim min e nësë, dhe me sigurin nga njerëzi. Wa ba u bi ghadabim min Allah. Ata e kanë meritu, apo janë këthit e idhrimi Allah. Pas e ka dhanë, wa dhuribet alejhimul meskene, dhe atyru është caktu vetë në nëshmimi prej brenda. Pas e ka dhanë Allahu Gjelluala, dhalike bi ennehum kanu jekfurune bi ajatillah. Kjo nga se ata i vrit një pengambert. Apo përmenet të nësure Bekara, i vrit një pengambert, e njëta. I mohonin ajetet. Pas e dhëtë, wa jektulun el embia, dhe i vrit një pengambert, bigajri hak, e njëta. Pas e ka dhënë Allahu Gjelluala, dhalike bima asau, wa kanu ja'tedun, e njëta. Tani shiko ajetin që ka vjenë pas. Këtu është surën Bekara 62, këtu në surën Ali Imran është 113. Thëtë Allahu Gjelluala, lejsu se wa... Së janë ketë njësoj. A e kuptut? Kur'an dhe zërë, a e kupton gjuzin, pjesën, copën, nga tërsia, a e kupton një ajet ku ka folë Allah për njëtën temë. Për që këtë temë, ajetin 61 ka folë në ajetin 112 dhe 113 të surës Ali Imran. Ka dhënë Allah u gjela min njëherë, pas i ka dhënë, i vrajnë për nga mërë, ka dhënë lejsu se va. Ama jo ketë njësoj, nuk janë. Pas e ka dhënë Allah u gjelluara, min ehli l'kitabi ummetun qaimetun jetlune ajatillah. Ka thonë prej tëre, prej i tharve të livrit, ka ummet që ka i ledzojnë ajetet e Zotit. Ana e lejli wa hum jes gjudun, i ledzojnë tanë natën, apo pjesë të natës, dhe bojnë sejgjde. Andajna ka thonë Allahu Gjelluala për përstaqëmërin, se Allahu te bareke ve teala nuk ja ha hakin kërkujna. Ha? Para me ndo, nga vrasës i të pengamberve, si janë krejt njësoj. Andaj merë regullë. Mësë përgjithso. Apo? Këtë njësoj janë këto, si janë këtë njësoj. Abdullah ibn Selami ka qenë jehud, ka orte për nga mberi së selle, dhe i ka thonë vështë asho, që ka po banë këj? Kja shë ftyrën. Kërja ka po ftyrën, ka thonë ftyrën se pas ka rëna sakë, dhe ka shku ka pranu islamin. A dhe të ndëruar dhe zërë, Allahu te bare kjo vëtjala, kër i përmen gjarjet, i përmen me përstatëshmëri.
dhe këtu i ka stabilizua. Dhe pasaj Allahu te bareke ve teala i ka përmend jehudët, i ka përmend krishterët dhe i ka përmend as-sabiin. Dhe shohim të cilat kush janë këta njerëz as-sabiin. Elusmi Allahu te bareke ve teala që Zoti jonë xhelle xhelaluhu na jep nga ilmi i tina, na mundson Allahu te bareke ve teala me kuptue fjalën e Zotit, fjalën e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Elusmi Allahu te bareke ve teala që Zoti jonë xhelle xhelaluhu na ndriçon zemrat tona me librin e Zotit, na ndriçon shpirtat tona me hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, na mundson me praktikuar atë në jetën tona. Elusmi Allahu te bareke ve teala që Allahu muslimant kujt që Allahu të ndihmon, yetimat e muslimanëve Allahu të mëshiron, fuqarat Allahu تيمبولان نسفاسني الله الله تيمان فيسنيك اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم والحمد لله رب العالمين